Demokraci. Kjo ka qen parulla 18 vjet më parë kur shqiptarët dolën për të përmbysur komunizmin. Por sot dit po ndodh një gjë e çuditshme. Duan që ta divorcojnë demokracinë nga liria. Dhe nuk është rasti i parë. Vështirësitë e tranzicionit kanë bërë që jo vetëm në Shqipëri, por dhe në vende të tjera të krijohen të ashtu quajtur demokraci false, pa liri. Dhe edhe në Shqipëri nuk e kemi arritur demokracinë se demokracia është një shoqëri që organizon zgjedhje. Por në bazë zgjedhjeve mund të vijë një regjim tiranik, mund të vijë një regjim fundamentalist. Dhe ajo që e mbron të drejtat e njeriut nga tirania është ndarja e pushteteve, është pavarësia e gjyqësorit. Çfarë ka ndodhur me ndryshimet e befta kushtetuese? Pikrisht, është ndryshuar kushtetuta duke i dhënë në dorë kryeministrit të vendit të gjithë pushtetet, duke nënshtruar në këmbët e tij parlamentin, presidentin, dhe në përmjeti drejtësin dhe dalin sot dhe premton ky pushtet se do të luftoj korupcionin. Me se do të luftoj korupcionin? Do të luftoj me se. Nuk e luftoj sot sepse korupcionin nuk luftohet me autoritarizm. Korupcioni luftohet me drejtësi dhe nuk mund të ketë drejtësi aty ku nuk ka liri, aty ku kushtetuta është dhunuar në mënyrë që autoritarizmi të bëhet pjesë e sistemit. Deri dje kemi pasur individ politikan që e kanë shtrëmbruar sistemin. Me ndryshimet kushtetuese autoritarizmi bëhet pjesë e sistemit. Tashmë çdo kryeministër do të jetë ai që do të deformohet nga sistemi, edhe sikur të jetë një angjëll. Prandaj, ne kemi dalë këtu
ju keni dal këtu me flamuj të ndryshëm. Këtu ka dal sot pluralizmi, liria shqiptare. Ne nuk shkojmë këtë pluralizmi. Ne këmungullim për lirin. Nuk duam një liri pa demokraci, por duam një liri me demokraci, duam një demokraci me liri.